S'ka kohë. Nuk ka kohë as kadence dhe as fillimi. Pra nuk është se ti bën një gjë Pse duhet ta besojmë karmën atëre? Po mirë, mos e beso po deshe. Jo, Unë besoj për vete. Një nga gjërat që kam frikë, domethënë. Nuk më ka dalë. Janë njerëz, ja po ta them tu. Janë ca njerëz që janë aq keq me ne të dy këtu. Nuk i zë më kamera, ajo karma. Kamera i zë. Kamera. I ka zënë kamera. Prandaj nuk i ka zënë kamera. Por mbase nuk ka zënë ata, po ka zënë njerëz të tjerë. Kështu që të dish një gjë që karma shkon dhe merr me gjërë. Po ata të tjerët nuk i zëri për çfarë arsye më. Ja pyet pastor. Pastor, duhet ta besoj karmën? Një një më shumë vëmendje. Nuk thash asgjë për shkak se unë mendoj personalisht që ne shqiptarët nuk e kuptojmë fuqinë e mallkimit të fjalës karma. Sepse karma është jo vetëm mallkim, po karma parashikon që nëse unë kam bërë një mkat, edhe nëse unë jam penduar për mkatin, mallkimi i këtij mkatit, mua do të më ndjek tërë jetën në tokë dhe përjetësisht. Pra, ky është koncepti i karmës, dhe unë kur i dëgjoj shqiptarë që flasin për karmën, unë mendoj nuk e kanë studiuar nga ana teologjike, se çfarë ka budizmi, hinduizmi, shiizmi, pra nuk është mallkim. Pra vetë karma është fuqi mallkuese. Kush e jep mallkimin? Nuk e Buda këtë mos. Dëgjoj, të lutem. Pastor, nuk e din çfarë Bibël e ke lexuar. Jo, nuk është në Bibël, kjo është, është mallkim që vjen nga Zoti? Kjo është pasojë e sjelljeve të tua. Mendoj që janë konsekuenca pikërisht pasojë e sjelljeve të tuaja, domethënë nuk mendoj, domethënë nuk mund. A mund ta lejojmë pak pastorin ta shtjelloj deri në fundit temën e mallkimit? Pse është mallkim dhe kush e bën këtë mallkim? Zoti? Jo, nuk e bën Zoti. Jo, kjo është, shiko, unë besoj personalisht që karma ime është marrë në kryqin e Golgotës dhe karma nuk ka pushtet mbi mua, për shkak se Zoti Jezus e ka marrë mallkimin e çdo mëkatit të jetës time. Dhe fuqia dhe pushteti i karmës është tek ata që e besojnë karmën. Pra, ata të cilët mendojnë që atë çfarë mbjell do të korrësh, janë ata të cilët janë në pushtetin e kësaj fjale që është shumë mallkuese. Unë se kuptova prap. Prap nuk e kuptova, domethënë. Nuk ka lidhje mallkimi me karmën, tash mos u fusni në karma ka bëj me pushtetet satanike dhe demonike. Pikë. Jo, unë me them që është shumë e thjeshtë, njerëzit ta kuptojnë. Tani ky ka ardhur të marrë sa njerëz për kishë vllazë, s'ka lidhje me mallkimin. Jo, ai e ka plot kishën, s'ka ku t'i çoj, po. Unë jam teolog dhe unë jam një njeri i cili e kam studiuar nga ana teologjike se çfarë është kjo fjalë. Përpara se të vija këtu e para, dhe jo vetëm kaq, unë këtë gjë, sidomos për karmën, unë kam predikuar disa herë në kishë për shkak se unë kam dëgjuar njerëz të cilët të krishterë e përdorin dhe kam thënë, a e dini se çfarë do të thotë? Ta thash se çfarë do të thotë. Një formulë e ligjit shkak dhe pasojë. Pastori është kontradiktor. Domethënë, ti do marrësh është kontradiktor pastori në atë që thotë, sepse thotë që është mallkimi satanaj. Jo, këtë jo. Satanaj nuk i dënon të këshind, sepse i do të këshind.